Shikues të nderuar të radiotelevizionit Syri Blu, në mesin ton kemi edhe kryetarin e Partisë Liberale të Kosovës, zotin Gjergj Detaj. Zoti Detaj, mirë se na vini. Mirë se u gjetëm. Zoti Detaj, Kosova po përballet me probleme e sfida të ndryshme. Ku është roli edhe rëndësia e Partisë Liberale në këto procese që po kalon Kosova? Kosova ka kaluar një periudhë vështirë në dy dekadat e fundit. Më thanë, në kemi periudhën e para luftës me formimin e partive politike, devizës politike të Kosovës, në krye me liderin historik Dr. Rugova, ish presidentin e Kosovës, që ishte një mision i rëndësishëm i sensibilizimit dhe ndërkombëtarizimit të çështës Kosovës kudo në qendrat ndërkombëtare të vendosjes. Pastaj vjen periudha e vështirë e vitit 98-99, koha luftës, ku në ballë të lëvizjes për shlirimin e Kosovës u vu ushtria shqiptare e Kosovës, gjithë populli i Kosovës, por edhe gjithë shqiptarët kudo që janë me kontributin e tyre, diaspora, veçanërisht në Zvicër, në Gjermani dhe gjitha vendet e Evropës, në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe kemi fazën e tretë, ndërtimin e shtetit të Kosovës në periudhën e pas luftës, dhe shpallën e pavarësisë me 17 shkurt 2008. Dhe më thonë, këto tri faza janë rrëmbullaksim e sipër, dërsa Partia Liberale e Kosovës, si në subjekti parë politik i Kosovës, janë të arsuar në strukturat politike të Evropës dhe të botës, si që është Alianca Liberal-Demokratike e Evropës me sedinë Bruxelles dhe Internacionale Liberale me sedinë Londër, ka bërë këtë që ka është dashtë për të bërë në ndërkombëtarizimin e çështës së Kosovës, pastaj në bindjen e miqve tanë, euroliberal, liberalve të botës, autoriteteve shumë të fuqishme që i kanë takue grupimit liberal-demokrat të Evropës dhe të botës, që ta ndihmojnë Kosovën, ta ndihmojnë lirinë e Kosovës, pavarësinë e Kosovës, dhe më thonë se këtu Partia Liberale e Kosovës, krahas disa partive tjera, është kampion, është ndër partitë më suksesshme të Republikës së Kosovës sa i përket marrëdhënieve ndërkombëtare dhe diplomacisë ndërkombëtare. Partia juaj është një ndër partitë e para që është pranuar në gjuhën e partive si motra liberale të Bashkimit Evropian. Sa e si janë kontratat e bashkëpunimit tuaj me partitë liberale të Bashkimit Evropian? Partia Liberale e Kosovës ka 18 vite që është antarë me drejta plota në grupin e Aliancës Liberale Demokratike të Evropës me sedinë në Bruxelles. Dhe kur kemi parasysh se liberal demokrat evropian kanë qenë figura dhe personalitet më të fuqishme të skenës politike evropiane, u fillu për i Lordit Russell Johnston, i cili ka qenë president i Asamblesë Parlamentare Shield të Evropës, zoti Pat Cox, që ka qenë president i Parlamentit Evropian, pastaj Lordi Paddy Ashdown, liberal demokrat britanik, Hans-Dietrich Genscher, Klaus Kinkel, dhe tretë sekretari i NATO-s, Anders Fogh Rasmussen, pastaj komisionera e punës të mbrojtshme Cecilia Malmström, edhe liberal të Zvicrës po ashtu, mund më thonë se ata kanë qenë ndër figurat që kanë përkrah në vazhdimësi, edhe para lufte, edhe gjatë lufte, edhe pas lufte, që ashtë në lirisë dhe pavarësisë Kosovës, pikrisht duke i falendëruar aktivitetit tonë të dendun, që nuk kemi pushu për asë një moment për të vizitu këto kancelleri, këto personalitete, të autoritetet që dhe të i kemi bindë për dëvërtetën që ka pëndonë në Kosovë, i kemi bindë që të nalit genocidi serbë në Kosovë, që të nalit dhuna, terori që ushtrante atëherë ishë rejimi Miloševićit që tashmo është i shporur nga Kosova. Dhe kjo ishte një punë e madhe, më i me thonë një maraton dhe ishim vu si gardian të çështës Kosovës në bashkëpunim me partitë si motrat e Evropës, thashë edhe njëherë, dhe të falendru dhe Bernin Zyrtar, sepse dy partitë liberale në Zvicër, FDP-a, Freisinike Demokratische Partaj, Partia Radikale Liberale, në kanë pritë sëherë që kemi vizitu Bernin, edhe Ministria Jashtme dhe Bundesrati, dhe më thonë, edhe kanë dhënë një kontribut madhë për çështën e Kosovës. Kështu që në aspektin e bashkëpunimit me partitë si motrat e Evropës, thashë edhe njëherë, nështë ta nuk është modeste, për e vërteta duhet thuhet,
Partia Liberale e Kosovës ka kryer me një notë lartë, më më thonë shkëlqyeshme, misionin e saj historik për lirinë e Kosovës, pavarësinë e Kosovës, dhe tash jemi në fazën e ndërtimit të imazhit të Kosovës, ndërtimit të imazhit evropian, perspektivës evropiane dhe e proces të integrimit të Kosovës në strukturat euroatlantike, që është një proces tepër i vështirë, një proces sfidus që kërkon një përkushtim, sepse Kosova nuk mund bëhet antare institucionit Bashkimit Evropian dhe NATO-s, pa i përmbush disa standarde demokratike, të sundimit ligjit, të tolerancës, barazisë qytetare dhe shumë detyra tjera, e më më thonë se këtu liberalet janë avantgard, dhe më thonë janë një mesazh edhe janë shkollë për partitë politike të Kosovës, se si duhet të jemi, dhe më thonë, përgjegjshëm që në krahasim edhe të bashkëpunu me forcat politike të Bashkimit Evropian, me institucionet të Bashkimit Evropian, sa ma parë që është mundur Kosovën ta integrojmë në këto struktura euroatlantike. Zoti Dedaj, unë e ndjej vërtet kënaqësi që ju kom në studion për Ertpan në Radio Televizion Syri Blu. Kove të fundit e kemi parë një aktivitet të shtuar tuajin në takimet me përfaqësues e personalitetet të ndryshme të Bashkimit Evropian. Sa janë të rëndësishme këto takime, kur kemi parasysh se Kosova akoma ka nevoj për ndimat të ndryshme për edhe një lobim për pranimin e Kosovës në Bashkimin Evropian? Shoqa, mund të them se nga vitit 90-ta, kur kemi themelu Partinë Liberale të Kosovës, në Prishtinë, ne nuk kemi ndalur asnjë moment. Nuk kemi ndalur sepse Kosova ka pas nevoj për miqë, dhe pikrisht ishin miqë të Kosovës ata të sëllet momentin vendimtar, në vitin 99, për mes aliancës vërë Atlantikët NATO-s, i dhanë grushtin përfundimtar forcave serbe dhe mendimin e tyre u shliru Kosova. Miqë tanë Amerikanë dhe Evropianë, më thonë, kanë luajtur një rol historik për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, që ka do të duaj të ishim shumë mirë njës, sepse Kosova është një projekt që është bërë shtetë në partneritet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, me Zvicrën, gjitha shtetet e Evropës, dhe për këtë arsye, liberalet kemi qenë shumë vedishëm se në një moment caktum do të apin fjallin përfundimtare edhe dhe asilin fiturin finale pikrisht miqt. Për këtë arsye nuk kemi nalë asë njëherë dhe falë mirë kuptimit liderve dhe partive si motrat e Evropës që nga kanë pranu në familjën e tyre, ne kemi bërë mbi 20 rezoluta për gjatë historisë tonë për njojën e lirisë dhe pavarësisë Kosovës. Kemi bërë dy konferenca ndërkombëtare, njërë në Parlamentin Evropian Bruxelles dhe tjetër në Këshillin e Evropës në Strasburg, dhe kemi bërë një angazhim, më i më thonë, voluminoz dhe takime në gjitha qendrat ndërkombëtare të vendosjes, të përfshije Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadën, edhe në Nazi, edhe në gjitha vendet e Evropës, nuk ka metropol edhe qendrë ndërkombëtare dhe më thonë të politikës autoritative të Evropës, që ne nuk, as kancelari që ne nuk kemi lëbu për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Kohët fundit, para disa javësh, kam bashkë me nënkryetarin e Partisë Liberale të Kosovës, që është veprimtar edhe jeton këtu në Zvicër, zotin Salih Bislimi, jemi prit nga kryeministri i Luksemburgut, Xavier Bettel, jemi prit nga presidentja e Asamblesë Parlamentare të Qeverisë së Evropës, zonja Anne Brasser, dhe nga ministri jashtëm dhe zëvendës kryeministri i Belgjikës, Didier Reynders. Pastaj, para disa ditësh, dhe më thonë, jam prit edhe nga zëvendës kryeministria dhe ministria punët jashtëm dhe qashtët të integrimi evropiane e Kroacisë, zonja Vesna Pusic, këtu që ne nuk ndalim mas njëherë. Pse nuk ndalim, sepse dhe Kosova është në proces dhe çdo ndalje partive politike edhe kësaj dinamike dhe mon e neglizhën dhe ngadalëson procesin e integrimit Kosovës në strukturat euroatlantike dhe këtu më thonë se është një mesazh i Brukselit sepse ata e din fare mirë se kur ne edhe në nërgjimin e Miloševiqit i kemi promovu vlerat evropianet të ebra demokracisë, atëre kanë një besim plot të Partia Liberale e Kosovës dhe i dëgjojnë me shumë interesim mesajet dhe opinionet dhe mendimet dhe qëndrimit e Partisë Liberale të Kosovës sa i përket proces të integrimit Kosovës në strukturave të evropiane, por edhe qashtën e liberalizimit vizave. Kështë që mëjmë e thonë se Partia Liberale e Kosovës lunë në rol mos thëmë vendimtarë, se në kështë modeste, por në rol kyç, krucial për këtë qashtje.
Zoti Dedaj, së shpeti pritet të filloj edhe punën gjykata speciale në Kosovë. Si pas mendimit tuaj, përse pas kaq viteve të lirisë e Kosovës kemi nevoj për një gjykatë të tilë? Shqo, në gjitha vendet, ku ka ndodhë konflikte, lufta, në periudat post-konfliktuose, pas luftave, hetohet një nevoj imediate për me seru, edhe me filtru, edhe me pastrue para gjykimet ose aktet kriminale të supozuarat mundshme që kanë mund të bëjnë individ të caktuar. Unë i mendoj se gjykata speciale duhet të themelohet në Kosovë, është kërkesë e miqve tanë që i përmenda, sepse thashtë shteti Kosovës nuk do të kishte mujtë me u bo shtetë, pa mbështetjen e Shtetit Bashkuarat Amerikës, pa mbështetjen e diasporës në Zvicrë, në Gjermani dhe në këtë botë, pa mbështetjen e miqve tanë evropian, dhe mon ka qenë iluzore, dhe do të me qenë pak ma korekt. Kështu që gjykata speciale nuk po e gjykon luftën në drejt të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Gjykata speciale do të merret me individ, sepse dorën zemër ka individ të cilët e kanë keq përdorur luftën e shajt dhe drejt të ushtrisë shqiptare të Kosovës për interesa personale, klanore, qoftë në planin ekonomik, por edhe në qoftë në kyçin e tyre, do më thonë, me vedi ose pa vedi në aktet e kriminale, edhe krimet nuk vjetrohen, dhe ato duhet zbardhen, dhe të hiqet dhe njëherë për gjithmonë perdja dhe hipotekat dhe para gjykimit, dhe nëse vërtetohet që ka pasë, krime, ata të cilët kanë bërë, duhet të dalin para drejtësisë. Ose në të kundërtën, nëse nuk argumentohet, nuk faktohet që ka pas krimet ndryshme, atëre let pastrohet njërë për gjithmonë edhe vetë institucioni i ushtrisë shqiptare të Kosovës, por edhe Kosova dhe mund të merë frymë shlirshëm, sepse gjithmonë e kemi një peshë, një gurë mbi ne, që pëshën një akuzë, një të thashtë thonë, një paragjykim, ku di unë e shka është ajo, sepse unë nuk jam asë në punoj në organë drejtësisë, asë në polici, por disa njerëz jenë të vramë në Kosovë, disa krime ka ndonë në Kosovë, jenë me emna mbi emna që njerëz të vramë, edhe gjatë luftë dhe pas luftë, korupcion ka në Kosovë, kriminalitet ka në Kosovë, dhe ato akte, ato duhet gjitha të zbardhën. Pa morë prasysh, kush është në pytje? Sepse drejtësia duhet me uvu dhe askush nuk mundet me qenë biligjin. Ligjit duhet të sëndoj Kosovën dhe atate cilët kush dhe qoftë, nëse eventualisht kanë qenë të involvum në aktet ndryshme kriminale, ata duhet dalin pa drejtësis dhe drejtësia mërët me ta, jo partit politike. Zoti Deda, jemi dëshmitar se shumë shpesh jeni në Zvicër. Sigurisht keni familjen tuaj. Si e shihni Zvicrën në kontekst të ndimave shumë të mëdha që ka bërë për Kosovën? Faleminderit shumë për këtë pyetje, si me pas porositë. Duhet ja jap një mesazh shqiptarëve, pa marrë parasysh nga Kosova, Shqipëria, Lugina Preshevsa, Macedonia, Amalësia, prej nga të që janë. Sepse unë në Zvicër vitë që kur kam qenë i ri student, edhe për mund pas Shqipënisë dhe trojëve të mija shqiptare, trojëve tona, Zvicra është një avdhe i dytë. A shumë ka bo Zvicra për Kosovën, sa që ne kemi shumë bërgjë moralisht Zvicrës. Zvicra një farë mënyre ka majtë Kosovën me bukë, që ofër një gjysmë shekulli. Dhe punëtorë të në dvyshëm, të cilët e kanë kalu jetën këtu, e kanë lënë rinin këtu, shumë për tyre besa edhe në këthy në arkivole. Dhe kanë bërë një mëj me thonë, një vepër historike, sepse kanë ndërtu Kosovën, e kanë majtë para luftë dhe gjatë luftë, arsimin, shëndetsin, shkollën Shqipe, kanë majtë familjet, kanë zhvillu, edhe kanë pru investime, kanë pru me miliona, qindra miliona franka, respektivisht euro, dhe mujë me thonë se Zvicra ka luajtur dhe po luajtur një rol shumë historik. Ne duhet jemi shumë minjës, apeloj të qytetarët shqiptarë, të komiteti shqiptarë që janë në Zvicrë që një komitet shumë i fuqishëm, shumë i respektum, dhe me thonë, që të kyqen, të integrohen
në shoqërinë zvicrane, të respektojnë ligjin e Zvicrës, ligjet e Zvicrës maksimalisht, dhe të andinë Zvicrën, të andinë Bernin, Solothurnin, Cirihun, si me qenë Prishtina, ose Prishela, ose Tetova, ose Shkodra, ose Tirana. Sepse kjo vend ka luajtur një rol historik, si jam dëshmitar, dhe më thonë një gjitha për jullave, se kësarë ka marë Zvicrë e ka mëndi vetën shumë dinitas. Edhe diçka du të themë, është pak personale, gjatë luftës në Kosovë, pasi delegacioni Kosovës u këthim nga Parisi, pas në nëshrimit Marveshës Rambujes, ne në kërkonin disa atë pjesë në delegacionit, njëni për neshë dhe vra, profesor Femi Agoni, dhe më thonë, edhe në kërkonin normalisht policia serbe, për arsytë të tëne, nuk e di unë për shka në kanë kërku, unë nuk kam ujtë me qëndru në shtepinë të time në Prishtinë, jam vendos të disa njerës të afrëm në për shtepit të tyre, një natë aty anë e këndej, për me mujtë me shpetu me 5 fmit në mi, në mes në 5 fmit kësha 3 vajza edhe bashkëshorten, që dhe më thonë, nuk e kësha problemi në jetës time, por ishte problemi fmive, edhe pse thashë gjatë lufte e djetë, se unë e kam pësu atje në gjakon masakër në mes, dhe më të antarë të familjes me në vëra, dhe është dështë të thamë se është pikrisht autoritetet e Zvicrës, zoti François Loeb, e cilën du publikisht të falenderoj, i cilën ka bo që mos nga Berni, ka bo gjitha ato kanale diplomatike që i ka shfëtzu e mundësit, gjitha gjonat i ka bo që mu me më shpëtu, mu me familjen time në Prishtinë. Dhe pas një përpjekje ti, shumë fuqishme, ajë, dhe më thonë, më ka sjellë në Bernë, më ka dhënë zyrën e Partisë Liberale të Kosovës në Bernë, më ka dhënë apartamentin me familjen në Bernë, ka martu pa pasaport, pa letra, pa bilet, pa asgjë. Këta e bojnë vetëm miqtë të mëdhaj. E na nuk duhet kur të harrojmë se njerëzit e Zvicrës, autoritetet e Zvicrës, politika e Zvicrës, populli mik zvicran, ka bo shumë për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Dhe kjo është një mesazh shumë i qartë. Kove të fundit kemi një aktivitet të shtuar, apo të quajmë të veçuar të mërgatës shqiptare cila ka filluar një bashkëpunim të ngusht me Partinë Popullore Demokristiane, apo të quajmë ashtu CVP, kemi një numër të konsiderueshëm të kandidatëve tanë që do të jenë kandidat për deputet në parlamentin helvetik në Ben. Si është mendimi juaj, zoti Dedaj, shqiptarët përveç në futbol tani kanë filluar dhe rrugtimin drejt parlamentit helvetik. Kjo është një mundësi e mire shqiptarve të përfshien në rrjedhat politike në Zvicër. Qëka në thoni rrëth tinve? Spari kisha falendëruë zëmërgjërsin e shtetit helvetik, Zvicër zyrtare, që pa morë parasysh, përkacin etnike, dhe më thonë gjithë qytetarve që punojnë e jetojnë Zvicër, jep shansat barabarta, dhe kjo është konceptit që dëshërim të abojmë edhe Kosovën edhe Balkanin. Mos mi shqyqu njërës me i dalu në baza në gjyres, në baza të racës, në baza fetare, në baza gjusore, kulturore, por mbi gjitha njëriu është kryvler, është vler universale, dhe duhet respektuat, dhe duhet njëriu të pa marë për asysh, dhe mund mjë adhon shansen me u të regu, sepse, po mos të kishin qenë ndoshta në Zvicër, Gjerdan Shaqiri, Taulan Gjaka, bokserit ashtë Arnold Gjergjaj, edhe shumë shumë tjerë, që s'pëj përmendë, si e në shumë. Dhe më thonë, atër nuk e dija kështë në pu, mujtë më afirmu, edhe me qenë, dhe më thonë, yje botnore, në qoftë në futbol, në karate, në nëriseferin e ato sportet e luftarake. Dhe më thonë, Zvicra është një shembul, tipik, se të hepë shansen, dhe unë kujtoj se tash përves në sport, shumë shpejt qytetarë shqiptarë, cilët janë më origin nga trojët etnike shqiptare, jetojnë dhe veprojnë në Zvicër dhe kanë shtetësi Zvicërës, dhe të mund t'jene dhe në një tarë më të tafët politikanë, dhe mund e shtres politike, elit politike Zvicërës, qoftë dhe t'jene deputet, qoftë dhe t'jene këshiltarë, mund t'jene dhe në për departamente, si që janë të ne ministritë, dhe më thonë, dhe kjo është një mesaj një kjartë. Unë e kam këtu në sëllëtur në mesadion është një zonjush, zonë, nuk e disë, Herolinda Avdili,
që do të jetë kandidate për zgjedhjet shtetore. Po, është Herolinda Avdyli, është kandidate CVP-s, CVP për deputete për parlamentin e Zvicrës. Po. Edhe kjo është niknësi. Domethënë, edhe duhet me përkrah, duhet me mbështet, domethënë gjithë ata që kanë drejt për kantonin e Solturnis me votu. Domethënë, janë edhe shumë tjerë. Kishim domethënë në kantone tjera kandidatë tjerë dhe unë apeloj te shqiptarët që kanë drejt vote ti mbështesin, por edhe të tjerë të Zvicrës, pa dallime ti mbështesin, sepse në parlamentin e Zvicrës kur do të përfaqësohen edhe komunitetet që janë jetojnë këtu, veprojnë këtu, kanë shtetësi të Zvicrës, është një sikur ylbëri me ngjyra, është një parlament me shumë zëra, me shumë ngjyra dhe është një knasi e madhe. Edhe kjo duhet të ndodhë edhe në Gjermani, kjo duhet të ndodhë edhe në Bashkimet e Amerikës, por kjo është një mesazh edhe për Kosovën. Pse? Sepse ne ende sot e kësaj dite nuk kemi mujt me u rezervu vendet, dhe më thonë, përfaqësues të diasporës që janë në parlamentin e Kosovës, sepse do të ishte shumë e mirë, sepse ndryshe flasim ne, për shembull që jetojmë në Prishtinë, për problemet e qytetarëve zvicrës, ndryshe kish pasme përfaqësu, dhe më thonë, problemet e qytetarëve shqiptarë në Zvicër, një ose dy tre përfaqësues nga Zvicra që kishin pasme që janë me vend të rezervuar, me pas drejtën e fjalës, e në shtruar çështjet në kuvendin e Kosovës, edhe në institucionet e Kosovës. Pra ne duhet të mushemi mend, sepse duhet më hap ndaj njerëzve, do të më jonë shansa njerëzve, edhe duhet të më inkurajoj që edhe investitorët shqiptarë që jetojnë në Zvicër, dëgjoj për kompani të fuqishme, njerëz serioz këtu që të keni bëju televizionin, domthonë edhe ne duhet nuk duhet më ia mbyll dyert. Po duhet më inkurajoj bileshteti i Kosovës edhe Ministria Financave edhe buxheti i Kosovës duhet më edhe më ndihmu edhe financiarisht kur është e nevojshme, investitorët edhe mediat, domethënë që mos me met peng i pamundësisë për më zhvillu kapacitetet e tyre sepse është në dobi edhe të Zvicrës, edhe të Kosovës, edhe të bashkëpunimit ton, edhe të gjithë qytetarëve sepse ne po ndërtohet një Evropë pa kufi. Në Kosova nesër në të ardhmen ka me pas liberalizimin e vizave, tritë e Kosovës kur ta ndarsohen në bashkimin Europian, Kosova dhe të kenë mundësi varë me punu në Zvicër, me punu në Gjermani, edhe duhet me u inkuadru, duhet me u integru, dhe integrimi bëhet dhe më thonë për mes shkembimit për vojave dhe hapjes ndaj mbyllja e institucionit Kosovës, ndaj diasporës. Dhe ka dhe tash edhe pra gjëkime, sepse nuk respektohet sa duhet diaspora e Zvicrës dhe diaspora në përgjithësi, në Evropë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe më thonë, është një dam shumë i madhë që i bëhet Kosovës. Shikues të radio televizionit Syri Blum, kryetari i Partisë Liberale të Kosovës, Gjergj Dedaj. Zoti Dedaj ka ushtrua shumë funksionet në Kosovë dhe më gjerë. Ka qenë edhe zëvendës në kryetari Parlamentit të Kosovës, zëvendës Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sporteve në përgjësi dhe shumë funksionet të tjera në jetën politike në Kosovë dhe më gjerë. Kur është formuar Zoti Dedaj Partia Liberale e Kosovës? Shoqja Partia Liberale e Kosovës është themeluar në vitin 1990. Domthonë në vitin e ardhshëm kërmtojmë 25 vjetorin, respektivisht një qerek shekulli. Partia Liberale e Kosovës domethënë është një tregim i veçantë, sepse në vitin 90, kur Kosova ishte okupume nga ushtria dhe policia serbe, dhe të flasish për liberalizmin, për konceptet liberale evropiane, mu ma kanë thonë në Bruxelles edhe Gjetiu se është ma tepër se sakrificë. Mirë po, ne kemi ditë, edhe sot e di, se koncepti liberal-demokrat është koncepti me pranushëm që në tarmen e ofert ka me jodasht Kosovës. Është ura ma shkurt integrimit Kosovës në bashkimin Europian dhe NATO, dhe qytetarët e Kosovës dhe ta kuptojnë shumë shpejt, se përmes Partisë Liberale të Kosovës mund t'i arrim qëllimit e veta shumë ma shpejt, dhe më thonë, sepse është rruga që e kemi trasu, jo rastësisht, është partia parë politike e Balkanit dhe parë në Kosovë që jemi pranu në Evropë, nuk është ka skandola gjë rastësisht, nuk du me thonë sante, nuk du me morë shumë ko, por sepse kam fillu me shkru historinë e Partisë Liberale të Kosovës, atë du të thëmë gjitha, edhe gjona që si kam thonë, që një farë mënyre edhe ka me u trondit pak opinioni, sepse kam me thy një heshtje dhe kam me thonë gjona që si kam thonë asë njëherë, edhe që njërës të kanë menu se ose nuk i kemi bo,
ose nuk e di pse nuk i kemi thonë. Kështu që të vërtetën duhet me e thonë, dhe unë do ta them të vërtetën, sepse Partia Liberale e Kosovës, thash, unë e kam qenë dhe nënkryetar i Internacionales Liberale, që 120 parti liberale të botës, dhe me mri, thash, nuk flasë të vetën e parë për veti, po me mri një banori Kosovës, një qytetari Kosovës, me obonë nënkryetar i 120 partive politike, si s'ka qenë Internacionales Liberale me Sili në Londër, dhe më ka qenë një gjo shumë e modhe. Mirë po, një farë mënyrë, mediat në Kosovë janë me hile, e kanë, shumë e kanë sabotu aktivitetin. E kanë mshef, apo? E kanë sabotu, komplet. Sepse me paskon mediat reale në Kosovë, edhe me në dhonë mundësin, me i tregu opinionit, kush është, shka kemi bon? Beso, që nësë kemi shumë pas nevoj me dalin në fushat, sepse atë pjesën që ka na duhet me në dhonë votat në këshën votu. Por edhe kur jam antarësu, asë një medium i Kosovës, dhe më thonë nuk e ka dhonë. Kur jam zjedhë në kryetari Internacionales Liberale me Selin Lundër, asë një medium i Kosovës nuk e ka dhonë. Kur i baj rezolutat që i kene bu në binizit rezolutat, krejt partit e Kosovës bashkë, 30 parti, nuk e kanë bu asë një herë asë një rezolut, nivellet evropiane dhe botënore. I kemi nëzirë në bini 10 rezoluta, asë një medium i Kosovës nuk jep. Mon, kjo është tem tjetër, nuk du me ngarku televizion në juj për me ta. Mirë po është koha. Por është qudi edhe është mirë për të ndëgjukët. Unë e kam heshtë, sepse kam heshtë për hirtë Kosovës. Unë e du Kosovën, se cilë tjetër, po unë e du në të njërën time, edhe du ma shumë se vetën time, edhe ma shumë se familën time. E du shumë Kosovën, po i drëgoj drejtë. Dhe kam thonë regull, nështë ta kam lërësu si nuk du të me thonë këllaj, më staj apin. Më rëndësi rezoluta është bo, më rëndësi 600 delegat herë në mëra me 2007, po është palë përvarësia e Kosovës, 600 delegat Kongresit Liberale që është majtë në Berlin, jë në ngritë kom 10 minuta ka dhonë aplauz për me u shpal, kanë kërku më u shpal përvarësia e Kosovës, dhe ajo është për mua rëndësishme. I përmenë autoritetet që kanë vendosë për lirin dhe përvarësin e Kosovës nivellin evropian, pikrështë një konë liberal, dhe autoritetet që cëllat do të vendosin për liberalizimin e vizave, dhe për integrimin e Kosovës në bashkimin e Evropian dhe NATO, pikrisht janë liberal, dhe ajo dhe të bëtë shpejt edhe mirë, vetëm për mes partisë liberalit Kosovës. Zoti Dedaj, antarësia e partisë liberalit të Kosovës në kohë të fundit, është në rritje, apo që në thunë e rëpësaj? Shqeqari, njerëzit janë mërzit, sepse janë 25 vite punë. Dhe kur kësaj ashtujmë, se vetëm në Gjakovë, jenë vëra binishin antartë Partisë Liberalit Kosovës, jenë vëra antartë kërësisë Partisë Liberalit Kosovës, jenë vëra kërëtartë e thëmelusë të Partisë Liberalit Kosovës, kërëtartë e parë, degët parë atë Partisë Liberale, dhe kur kanë njerëzit, thash, 25 vite, jenë të mërzitun, edhe shpesher zhgënym se ne kemi bë punën, tjetër kush nga ka uzërpu njerësën tonë dhe punën tonë. Ne kemi bë punën, tjetër kush se ka dhënë për opinion fare suksesin tonë. Dhe njerëz, tjetër gjohë se unë jam i betumë, dhe nuk jam vetëm politikanë, unë jam mision. Misioni jem është betimi. Dhe unë do t'jam në skenën politiket Kosovës. Pa amorë prasysh, a do t'jam kryetarë partijes, kjo është komplet irrelevante. Për mu, dresa jam i betumë, dresa Kosova të antarësohet në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Dhe kam e lytë rolin shumë transishëm aty. Dhe kjo është betimi im. Kjo është misionim, kjo është fjalla edhe që kam dhonë nështë para përmëndorëve dhe para vorëve të njerëzve të tuën më të doshtë. Sepse është shumë rëndësishme që Kosova të antarësot edhe tjetë krenare, antare e NATO-s dhe bashkimit e Europian, pas taj jënë gjenerata re që kanë mishvillu proceset tjera. Koalicioni me partin më herët dhe tash, Partia Liberale e Kosovës, ka ndo një partit preferume cila gjithmonë? Shqeqarë, ne prej sa majmanë, dhe mënë, sepse fatkesisht dhe se fatmirësisht jam themelu si Partisë Liberale Kosovës, prej ditës parë, prej sekundit parë, treshja parë, tre vetë, mas parë që ja kemi njësë. Dhe unë gjithmonë kam qenë në koalicion aty ku është e kam pa interesën e Kosovës. Unë e partit politiket Kosovës i konsideraj vetëm si instrumente për me arrit një qëllim për fatin e Kosovës, statusin e Kosovës, tarmën e Kosovës dhe integrimin e Kosovës në Bashkimin Evropian dhe NATO. Instrumente. Dhe nëse konsideroj para lufte, se ish presidenti historik, doktor Ibrahim Rugova, i cilë është figura ma emblematike,
Dhe personaliteti e kyç jetës politike, vetëm për Kosovën, por për gjitha ndryshimet demokratike në Ballkan, që mund më thonë se është Haveli i Ballkanit, unë na në atë kohë kemi qenë shumë, jo shumë ofër, po flitëshin atëherë, lidha demokratike në mes, demokrasian të njënë në anë, partia shqiptarë demokrasian dhe liberal të njënë në tjetër, nuk e lonë asë njëherë mu lëhat, le dhe këndë, mund kemi qenë shumë besnik, shumë të ofër, gjitha rëziqet ofër, dhe mu i me thonë se ishë president i Rogova, aty ku ka qenë rëzik, se unë e jam morë vesh me ta, e kam thonë mu thyrëm ku është rëzik, tjërë thyrë për ahenxje, unë e kam dëshirë më shku ku rëzik. Qoftë me i vizitu zonat e luftës, qoftë me i udhëheqë demonstratat në vitin 98 në kohën e luftës, i kam udhëheqë 60 demonstrata kundër rezhimit në Milošević në Prishtinë, personalisht. Dhe në 60 demonstratat kam morë pjesë në vitin e parë. Edhe gjithmoni kam honë, edhe kam raportu gjithmoni të president që shkanë shku. Dhe kam qenë dëmonë shumë afër ti. Pastaj ka është vëllë lufta, luft ka ndërshu gjonat, mas luftë e ma shumë me më thonë se jam morë me problemet e familjës time, se masin e kanë vrahë familjen, nërë doshtë një 7-8 vitë rivarime, gjithë vitë në kemi bo, dhe atëre një farë mënyre edhe parti Lidha Demokratike e Kosovës, filloj me i harru disa miqë dëvërtet njërës në qertë, ose parti, tash për shambull, asë partia Shqiptarë Demokrasione nuk është ma aktualisht në koalicionin në zhjetë të fund me LDK-n. Edhe na, si parti, na mundum partinë e pacollit me përkras, sepse partia pacollit, duhet të thëmë, para 3 vitë është pranua dhe ajo në grupin e liberalit demokratit të Evropës. Dhe ishte sugjerimi i Bruxellit me mujtë mund të gjuzë zoni i liberalit demokratit dhe në parlamentin e Kosovës. Mirë po, ke si ke për 1.000-2.000 vota me të pa kalu pragun 5%, që më vjerë shumë keqë, sepse kishë pas me qenë shumë rëndësishme, me unë do gjuhë zonë i liberalëve në kuvendin e Kosovës, se është një zonë veçantë, është ekstra zonë. Në më thonë, është zonë evropianë në parlament Kosovës, nuk mundë me arritë, pas ta në 2007 kam pas koalicionë me Partinë Demokratike të Kosovës për interes të Kosovës, sepse ishte një vit para shpallës pavarësisë Kosovës, i kisha sugjerimet të imeqë vetonë, kjo është një kongë gjatë që sonë dhe nuk do të them, dhe më thonë sepse është dashtë për interes të Kosovës me konë aty dhe me dhonë një imazhë Kosovës ndryshe. Një farë mënyre, kafës me asit pak shëqerë, edhe e shëqerë ishte Partia Liberale e Kosovës, mënyrë që me u ndërtu dhe me forcu imazhë Kosovës dhe me para përgatit skena politike e Kosovës, në sënë të Kosovës, që në vitin 2008 më shpallë pavarësia Kosovës. Që që Partinë Liberale Kosovës, nëse dikush dëshërën të lypë me lupë, lypë në vetëm aty ku shkruun Kosovë. Zoti Dedaj, qëfar presin simpatizantët e Partisë Liberale të Kosovës, por po ashtu edhe të gjithë shqiptarët në Zvicër nga Partia Liberale e Kosovës? Që që, nuk është prapë, nuk në ina mirë kërë flasë për në vetën e parë ose për partinë që unë e kam ndërtu, kam themelu, me mistarë, sepse e në pëllat njerës këto që kanë kontribu Partinë Liberale Kosovës. Mësë të ishën konë shqiptarët e Zvicrës, po sa qërë Zvicrës, edhe Gjermanisë, aty këtu në Amerikë, nësë këshë mujtë me funksionu, shimë shujtë disa herë, e njerës të tonë këtu, e në familjarët e mi, nipat, dhondrat, familja, rethi, misë të doshtën, mënë që në kanë mështetë. Kështë që, shka më i më thonë? Më vjenë kesh më thonë, o pa u këthy reputacioni dhe fëqia Partisë Liberale të Kosovës në institucion të Kosovës dhe pa u faktorizu Partia Liberale të Kosovës, vjenë shumë kesh të themë, asë më stëpret kush liberalizim vizave, asë më stëpret kush integrim të shpejt në Bashkimin Europian, asë të naftë. Kjo është mesaj që më kanë thonë njerës, emnat nuk du t'ja thëmë, se kam dëshirë me i respektu, nga institucion të bashkimit Evropian, nga Këshillë Evropës, nga Komision Evropian, sepse ata e kanë qartë, sepse që 24 vite jemi, dhe më thonë, zoni i institucionit bashkimit Evropian në Prishtinë. Një zonë që e thashë është, pikrës pësemi liberal është mytë, është diskriminu, është injëru, është shtyp, dhe për këtë arsye, imazhi i Kosovës është në rëmje. Atë moment, kur fillon me u respektu zëri i liberal demokracisë, me thonë, edhe me u fuqizu Partia Liberale e Kosovës,
unë shkoj në Bruxelles, pa asnjë modesti, edhe ja sjelli datën edhe orën e çartës liberalizimit vizave, integrimit në Bashkimin Evropian, edhe derisa nuk fuqizohet Partia Liberale e Kosovës, unë kam dëshirë me bëhet tjertë para meje, se është për hirtë Kosovës, por për ju thamë me shumë sinceritet, dhe me shumë seriositet, aja nuk do të ndodhë. Shpresoj që do të ketë bashkëpunim mes partive politike, posa qërishë në Kosovë, unë jam shemull, sama të fuqishëm, unë jam shemull, jam shemull tipik, jam i hapt, për gjitha bashkëpunim me gjitha partit politike. Kur kam thonu në, kur u bota koalicioni PDK-LDK, jam politikani parë në Kosovë, kur u bante ato levizet vlanë, keni qenë për? I pari publikisht, që kam thonë, sa e në taku e vlanë, kjo vëzëndosja a këja nisma, unë kam thonë që më shumë një kohë se do të ndohë koalicioni PDK-LDK. Dhe njërës edhe më kanë kritiku, i pari publikisht. Njërës kanë sy, pa ta përbojnë vlani, kam thënë, jo, dhe të ndohë koalicioni PDK-LDK, disarë, publikisht. Po keni ditë ju diqë kamë herët? Po ne kam ditë që nuk mundët ndryshe. Pash, nuk, interesi Kosovë, interesi Kosovës është me u faktorizu Kosova. Interesi Kosovës është me ullë tensionet edhe konfliktet në dërmjet partijë politike. Me u afru partijë politike. Kjo është lufta liberale. Edhe demokristianve. Domon mëse pas konflikte, mëse pas përplasit dhe forca politike. Edhe mja obo me dije partive politike, partive të mëdhaja, se kur është në pyti interesi Kosovës, duhet me ullë flamujt partijak. Edhe duhet me bashkëpunu, kur është në pyti interesi Kosovës. Mësë mi shqiu interesat partijak, interesat personale, klanore. Dhe ne jemi një shkolla, sepse këtu gjone i kena parë në Evropë, mënë sepse kur është në interesi i Zvicrës, partit politike të Zvicrës punojnë vetëm për interesën Zvicrës. Pa diskutim. Lutna, edhe na, kur është interesi Kosovës, liberal, bojnë koalicion me sinësëllën parti politike të Kosovës, nëse është për interesën Kosovës. Dhe kjo është normal. Dhe mund nëse nuk je i tilë, atër ti i damshëm për skenin politike të Kosovës. Dhe këtu është mesajë, dhe këtu është ajo, dhe më thonë, thelbi, dhe mund se na jemi dveçantë, sepse ne kultivojmë një kulturë politike, më më thonë jemi një akademi politike në Kosovë, se si duhet me bashkëpunu, muafru, edhe kur mësë me shkel vine kuqe me damtu interesën e Kosovës për interesa partijake. Unë gjithmonë jam ndër politikanë, nëse dikush e manë mëmë, që me njëherë mas luftu kërë majtë zhjetë të para, kam dalë në televizion. Kam thonë, i lutëm që të tartë Kosovës, se kam pasë e ishë në gjendje mu ka cafit për vota, për pozita, i lutëm që të tartë Kosovës, mos e votoni partinë liberalit Kosovës. A të morë pjesë në zgjedhje, ne pajtomi me 0 vota, vetëm letë fitonë Kosova. Këta në këthët asë një parti politike në botë. E kam thonë sepse e kam po, si janë në gjendje njerës, dhe më thonë me damtu imazhin e Kosovës, me u përplas, me pas konflikte ndër partijake, dhe kjo, dhe më thonë, i bandë të shumë damë Kosovës. Kështë që për këtë arsujë, tash kuha partijës liberalit Kosovës po vjenë, më i me thonë se në zhjetë të arshme kemi me qenë befasi, sepse jemi du përgatit, me mojët një kongres, do të këtë ndryshimin kongres, kongresin arshëm tradhës, do të këtë ndryshime, rritje, më mi thonë, masovike, sepse kjartë kam ju të regu qytetarëve të Kosovës. Mu nuk më duhet vetën 2-3 herë më shku në televizion, më ju të regu të vërtetën. Nëse dëni integrim në Bashkimin Evropian, nëse dëni sundim të ligjit, nëse dëni respektim drejtave njërzore, barazisë qytetare, drejtave fetare, drejtave etnike, drejtave gjinore, integrim në Bashkimin Evropian, liberalizim vizave, edhe antarësim në NATO, Partia Liberale e Kosovës është garant, edhe është garanci për këta. Dhe qytetarët e Kosovës, nëse i dojnë këto vlera që i përmenda, atërë normal që dhëtë me në votu. Nëse i jonë kondër këtë në gjona, e ta votojnë ka dojnë. E rritë presin. Po atërë, Zoti Dedaj, keni ju ndonjë kërkesë që mund nga partitë më dhaja rrëth kësaj qështje që ta skjaroni, ta avanconi punën sa ma shpejt? Partitë më dhaja në Kosovë, më i me thonë se jonë nërcise, dhe më njënë vetë knaqëna, mendojnë që e kanë zbulu Kosovën, mendojnë nuk i dinë regullet demokrasisë,
Unë do më tregu atë në se demokraci janë rregullat e pafalshme, partitë më dhaja bën të vogla në demokraci dhe partitë e vogla bën të më dhaja. Dhe kjo ka më ndodhur në Kosovë. Dhe kur i tham këta, ata i duket e pabesueshme. Na kemi rastin në vendet të ndryshme të Evropës, mos i përmendni, që janë parti të fuqishme që kanë qenë me vite në pushtet, edhe kanë humbur s'ka mujt me hyjas në parlament. Do thonë, për këtë arsye këtë do të ndodhë në Kosovë. Kështu që nëse shkon kështu me këtë ritëm, dëmtimi i imazhit të Kosovës, korrupsioni, kriminaliteti, atëherë partitë, cilat janë në pushtet, dy partitë të mëdha, Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidha Demokratike e Kosovës, nëse vazhdohet me këtë ritëm të dëmtimit të imazhit, duhet përgatiten me shku në opozitë. Dhe do të vinë pikpyetje, a do të mundën me kalu 5%. Dhe kur këta, pra këta arsye atë mund nuk ftojnë media, se thonë shka ka folë gënjeri. A unë i thëmë të vërtetën, së mi e kujë zvistran, nëse je i smuar, a thëtë diagnozën e saktë. Dhe na duhet me të mashtru, me të rajtë, për me konë të iknosën. Duhet me të thonë diagnozën. Nëse kështu shkonë Kosova në këtë rrugë, sepse thashë i mozhi Kosovës është shumë i lëndum, kriminaliteti është në shkallën më të lartë, korrupsioni, më thonë, gjitha gjonat të slatë nuk i takon në Evropë, nuk i hasë në Evropë. Atëre, pse ju nuk bëhet nomi, dhe më thonë, me unru rolit, me unru figurat, me arë gjeneratare, na kemi studenta e njerës jashtë që jonë shkëllqyshëm, dhe më ndot me këthy, me i bo ministra, me i odhon shansa, sepse kemi, unë, thash, kam qenë në Oxford, edhe më njëftu në disa shqiptarat i në Oxford, në Britanitë Madhe, thanë, këtu në Oxford të orë një student kosovar, studenti më mirë në Oxford. Shamë, u ki me qinda a mija në për Evropë, që në studenta shkëllqyshëm, edhe aty në dhëtë me dhënë shansët. Rëvoja aty në, dhe më thonë, në ekonomin, në politikë, dhëtë me dhënë shansët. Dhe më thonë, dhe për këtë arsyë, thash, na jemi ka luftojmë që Kosovën me bo një vend qytetarve, jo me bo Kosovën pronë private, të liderve të partijë politike, ose të klonëve të saktume, por me konë e gjithë qytetarve të saj. Zëti Detaj, tash, unë e dhe të bëj një pytje shumë interesante. Shka dushpit? Kjo ka të bëj me jetën pas luftës në Kosovë. Mërgata, shemull, vinë atje dhe këthehen, mirë po këthehen diçka të zbrazët, sepse ju mungon një dashuri e cila ka qenën ajo e para luftës e këta e kanë ndimue me shpyrt atë që të kenë një knarësi shumë atë mirë. Më me thonë, pa kështë kuptim, me kërë i kam dëgju këto pytit e juja sante, nështë atë disa njerë që më njojnë, mujnë me thonë se kam shkruone këto pytit. Atë kam thonë besa, edhe kam të shirë, thashë nuk më interesën shka kime në pytë, pytë shka të dushë. Dhe kjo bo pytit ka i të vetë, falim dërin shumë. Po pytit e në shumë pranushme, edhe shumë qëndrushme, dhe të falim dërin edhe për këtë pytje. Unë jam një lëtarë, një veprimtar, modest, më thonë, që i kam kalue gjitha në gjarët që ka ndodhë në Kosovë. Njësë marës i gjitha në gjarëve, në vitët në ndajta, dhere me sëtë, kam qenë pjesë marës dhe jam pjesë marës. Dhe shkam për në gënë të në shqiptarët në përgjësësi. Na kur jemi në mushtë, ose në rëzikë, jemi shumë afer një tjetër. Si që liromi, pak, thejmë shpindën edhe nuk e njohim një tjetër. Kur kemi qenë në gushtë, edhe kur kemi pasë shumë nevoj për diasporën, ne e kemi bëf dasëm fest kur nga kanë ardhë për diasporën në Kosovë. Më thamë para lufte. Se kanë ardhë, ose kanë pru makina, kanë pru tolla, kanë mojtë shkollën, shëndetsinë, partitë politike, gjithë të gjohë kanë bëf. Do thotë, ju atje keni bëf dasëmë? Jena, kena bëf ceremoni, jena gëzu. Tash, fatkesisht. Po, të njëjtën edhe na jemi gëzu e bashkë me ato dasëma? Po, normal që ju një gëzu dëfishë se po vinë në vendë një ujë. Po, na jemi gëzu prapë që keni ardhë ju. Mas lufte, mas jemi shliru. Atër kemi fillu me haru diasporën, kemi fillu me injuru, tash nuk duhet përmendni, normal me jam në asë njëherë. Vinë njërës, edhe shkujnë e flejnë hotel, e kalujnë pushimin një avdit a sarin në Kosovë në hotel, nuk mujnë me pi një kafe nështë ta me një tafërm të tëne,
edhe normal si kthehen në zhgënjym. Pse? Sepse ne në Kosovë e kemi një dobësi, dhe këta kam dëshirë me thonë, dobësia ma modhe është jo mirënjohja. Nuk jemi mirënjohës për kontributin historik që ka bo diaspora. Nuk jemi mirënjohës as për NATO. Ne kam pa më sytë e minë Prishtinë, në demonstratat të gjujt me gurë ushtarë të NATO-s. A kur kanë hija ditë në NATO, kanë kësy për mi tenkat të i puth tenkat. E tash kur është liru Kosova, vo pavarësia, tash du të me gjujtë ushtarë të NATO-s. Ose me gjujtë ushtarë të Oleksit, policinë Oleksit. Ose me gjujtë edhe tash edhe diasporën, mi largu për i Kosovë, më smarë në Kosovë. Dhe mon, nga, kjo vetia e jo mirë njojës, është një vetia shëmtume, shumë e ultë, që e kanë shqiptarët. Dhe kjo, do më thonë, për këtë duhet të paguim një shmim shumë të lartë. Dhe kjo mirë, më shqetësër. Pa tjetër se nuk jonë gjithë, ato është pa diskutim. Që unë së përflasë kur për gjithë. Unë përflasë për dukurit. Po, edhe një edhe profesion sociolog. Edhe një marim ashtu, po. Isho si fenomen, se nuk shkojnë gjithë me flajtë në hotel. Pa diskutim, po. Për para luftës s'ka flajtë askush në hotel. Jo, kjo... Atash hotelet në Gjakovë ose në Kosovë, gjatë kohës kur rinë mërgata që jënë në Kosovë, mojë me thonë se gjitha e në zonën, s'ka vendet lira. Kjo është shqetësuese për ne. Nënë sepse kemi fillu, kush për vinë? Pa jeshtë, zoti Deda, jeshtë vetëm se një mujë. Pa morë prasysh një mujë a një ditë, e është shëmtim, sepse jënë pët njojtit njerës, gjakut tërë, që në kona shtira, e kanë lënë në njën këtu, kanë bo punët matë shtira, matë ranët, në vendet huja, kanë një mu, kanë ndërtu Kosovën, kanë majtë arsimin, kanë majtë krejtë që ka i përmena. Dhe tash, dhe mon, mi au këtë shpinën, dhe tash mi i konsideru si të huj. A, na vinë të hujt, si të hujt. Po mirë, që ka me ndoni... Unë ma shumë kam antarë të familjes dedaj në Zvicër, në Gjermani, në Amerikë, në Kroaci, se sa në Kosovë. Atër unë nëse i quj këta të mitë, të huj, dhe dishka së në regullë me ne, në Kosovë. Unë e më me thonë se gabimi është të njerës në Kosovë, nuk është gabimi të diaspora. A me ndoni se ndoshta është në pytje dhe papunësia, apo standardet jetësore, apo është në pytje dishka tjetër? Jo, në aspektin sociologik, në aspektin psikologik, e thash këta si dobësi. Sepse, thash dhe njëherë, kur jemi në zërë, përqafohemi me njën e tjetërin. Si që liromi, nuk e njohem njën e tjetërin. E kjo është një dobësi shumë e madhe që e kanë Kosovartë. Unë i shohë, sepse unë gjatë luftë e nanë, unë kam gjenë Prishtinë aty gjatë bombardimeve. Ki pas, i e gëzu shumë kërë ki pa një kujshri aty, i e ki përqafu. Kina flajtë, ka 10-15 me një dhomë. Pas një fjallë, me pak ushqim, jena kënosë shumë, bashkë. Mas lufte, kër u shliru Kosova, mëjë me thonë që nështë shkonë 5-6 vite nuk e shemë më mësit. Kjo është një dobësi, për ju thamë drejten, sepse jena jo mirë njësë. Oshta e thonja e popëtë që thëtë e këceva lumin të ashanë kalin. Kjo nuk gudzën më ndodhë. Se thashtë dhe njerë, jo për që më ka du me i thurë e lërgje, diasporës. Po unë jam udhëtar, në thash, s'ka vanë në gotin në botë, për interes në Kosovës a zyrë që s'kam shkelë. Bili herë në mramë dhëtore në kalumë kam qenë Bagdad, në Irak, në më në qeverisë Kosovës. Në mënë edhe atje kam shku, edhe pëse ishte rëzik, po ishte një mision, mi vu kontaktën mes qeverisë Kosovës dhe qeverisë Bagdadit, të Irakut, dhe kam shku, kam morë për si pra atë rëzik. Dhe më thonë, dhe nuk kam po, dhe më thonë, mam jo me njësë se Kosovartë. U fillu dhe prej meje, dhe më thonë, se du me vequ vetën. Dhe më thonë, harrojmë, se kur ti, si popull, sot shkoni bashkanëgjitës Isisit, e Isisi, dhe më thonë, ka luftën shtetë bashkumet Amerikës, a shtetë bashkumet Amerikës, me NATO në ti kanë tërgu 1 000 avlona, me të asilë lirin, atër dishka në konë regullë të na, jo të Amerikantë, jo të zvistrantë, problemit të na, ose të kur ti vjen diaspora, kër e ka në ngusht, ki bo fest, e këzu kër ka orë, dhe kush ke dalë në rrugë me prit, tash, jam byllë derën, dhe dhëtë më shku me flejtë në hotel, dhe mënë, kjo është një shëmti,
Jo vetëm dobësi, shëmti edhe një dobësi shumë e madhe e kosovarëve sepse harrojnë. Edhe harresa mund të sjellë të përsëritën tragjedi. Apo është ndoshta një tranzicion i kalimit një shembull pas luftës kohës, pas luftës deri tek një stabilizim ashtu. Shqiptar, le të jetë, unë kam dëshirë të jetë ashtu si thoni ju. Dhe kjo të përfundon këtë. Unë këto pyetje që bëj, ju do thotë këto janë pyetjet përditshme të cilët i bëjnë këtu bashkë. Ta thonë që në tranzicion, le të jetë tranzicion, kam dëshirë me përfundu. Unë jam i shqetësuar sepse unë kam njerëz shumë të familjes këtu. I shoh, kam njerëz e vin atje në Kosovë. Edhe është ka krijuar një jaz, një mur ndamis mes kosovarëve të vendit, vendas, që shme thonë, dhe atje kosovarët i quin tash këta diasporës ata të jashme të hujtë. Këta nuk jënë asë të jashme të hujtë, këta e njerës të tonë. Do thotë kjo është, qka i përësit një shemë, zëti dedaj, do thotë mërgjimtarët, po edhe qka i përësit një kosovarët, do thotë një mesaj. Këtë jetë ajo mesaj juaj. Unë e mas pari ma, e di një gjahë shumë të rënsishme. Popullit që harran, thot i përsëritet historia. Nëse ne harrojmë rolin e diasporës, nëse ne harrojmë kontributin e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të NATO-s, Bashkimit Evropian, kontributin e Zvicrës, e cila ndërtëpara ta ka përmend çështën e pavarësisë Kosovës, kam frikë mos po na përsëritet viti 98 dhe viti 99, mos po na përsëritet historia. Mesazhi im është për kosovarët, për njerëzit e mi, për mua, për gjithë ne që jemi atje. S'paku një herë në ditë, të mendojmë dhe të jemi mirënjohës për kontributin historik të diasporës, për kontributin historik të NATO-s, Bashkimit Evropian, Shtetit Bashkuar të Amerikës, Zvicrës dhe gjithë miqve të Kosovës, dhe jashtë Bashkimit Evropian. Dhe mesazhi për diasporën është që në mos vinë si të huaj në Kosovë, por të vinë në tokën e tyre, që e kanë la me lot, me gjak, me djersë, që e kanë ndërtu me djersë, dhe është vendi tyre, duhet me dasht shumë, me ardhë, me u marrë ma shpesh, edhe me investu ma shumë në Kosovë. Mirë që blejnë shpia këtu që investujnë, dhe kjo është mirë, por nështë edhe në Kosovë me nda pakët, investimet, me investu në Kosovë, mu lidhë me Kosovën. Dhe mund kjo është mesajë jam edhe për këta këtu. Zoti Deda, une e dje, do të të dhunë jem Zvicër mase 25 vite, para luftës gjithmonë në Kosovë, kur vishin mërgjimtarët, u organizohet ndë një koncert ekstra për ata, u boke një tubim ekstra për ata, një informim ekstra për ata, do të pa marë pasysh në përshtupit të ndryshmet kulturëve, apo dikund tash, ato tjeshtë nuk egzistojnë. A duhet këto qeveria, dhe thot, të ndërmarë dhe qëta, apo vetë... Shqyqa, askush nuk janë dalën qeverisë Kosovës, Ministrisë Kulturës... Me këtë pjallë në palë, mërgjimtarë duhet përgëdhelen një farë mënyre të ofronë. Duhet me jau kryu në djenjen, si në të ardhë, do më në vendën e eftyne. Vendën që kanë tërtu vetë me njerëse me gjahë, me punë. Dhe më thonë, nuk gudzojmë na me kryu përshtypjen dhe mu kryu opinioni. Kër kryot e opinioni, opinioni shpesherën të rajshme jenë për fabrikume. Kër të kryot opinioni negativ për diasporën dhe rritët jazi, aja është një tragedi e dytë që i ndodhë Kosovës. Dhe kjo nuk gudzojmë mu liju. Dhe më thonë, institucionet e Kosovës, qeveria Kosovës, gjitha institucionet, Ministria Kulturës, pushtetet komunale, kryetarët e komunave, duhet mënojnë dhe ta kënë një agjend, një program, dhe më thonë për bashkëdhëtarët, kër vinë në gjatë mujtë korekë dhe gjatë mujtë kushtë, njërë organizime kulturore, sportive, informative, dhe më thonë, sepse mështë kryot shkëputja, sepse kryimi shkëputjes është fatale, shkëmbimi përvojave, afrimi, investimet, në aspektin kulturor, sportiv, dhe mon edhe takimet ndërsjelta jonë shumë të rëndësishme, dhe mon që të vazhdojtë në kontinuitet, dhe më thonë, që më thonë, që mështë këtë kur në mes nesh shkëputje,
mos ket kur mes nesh dallime, diferenca, edhe me u kriju për shtypja, dilema, apo shkojmë në Spanje, apo shkojmë në Kosovë, apo shkojmë në Shqipëni, hajtë më ma mirë për shkojmë në Spanje, se të përna presin në kesë. Mën kjo është komplet gabim, sepse unë mëj me thonë se mirë është edhe bëj apel me shku sa ma shumë shqiptarë që shkojnë në pushime, me shku në bregdetin shqiptarë, që është i mërkullushëm, kemi detin njën dhe detin edratik që si kokush, nëse shkojmë e shpenzojmë, nështë ta hekim pak ma kesë, po investojmë ato ndërtojnë një ditë banë, së kërë Spania, Italia, shë që dhe më thonë, dhëtë me pasë dhe pak patriotizim dhe në pushim. Jo vetëm... Këto i ka diaspora. I ka. Këto i ka diaspora, mirë po... Unë e folë edhe njëherë, gabimi është e vendast, sepse kemi fillu, dhashë, unë jo vetëm diasporën, kemi fillu me arrua dhe kontributin e NATO-s, dhe të Ulexit, dhe të Amerikanëve, edhe kontributin e Evropës, edhe të Zvicrës. Sepse më shumë, Michel Calmirej, ish presidenti e Zvicrës, është ndër presidentit e parë në botë, që ka thonë Kosova dhëtë me qenë e pavarën. Zvicra, dikushtot jo, vend i vogël, Zvicra është një vend shumë me influencë, ka një politikë neutrale shumë të fuqishme, dhe zoni saj është shumë i respektum ku dënë në qendrën në tërkontrarët vendosës. Kështë që ne nëse harrojmë, atër është problem se atër nëse pozomë, vëqë me mëndumë për një qastë, më të hekë NATO për Kosovë, më të hekë Oleksi për Kosovë, kush vjen atër? Serbia. Mirë. Po të ludhna. Jo po, shqo, nëse elshojmë na, elshojmë mitë qëtanë, elargomi, ikim na vim në diasporë që kërë kanë ikë në autobusa kënë Hungaria, zëbrazët Kosova, na kryojmë atmosferën, e kryojmë kushtet që atër më këthë tjertë. Kështë që na dhëtë më konë tepër të kujdeshëm, dhe më nësë me pas shkëputje, edhe mësë pas more, në mes meqve tanë, mes diasporës dhe mes qëtëtarëve të Kosovës. Zoti Deda, unë e shofë se është kënaqësit që kemi juve në studio, dhe thotë për shumë e tema, jeni shumë transparente dhe të hapun, kjo është vërtejtë kënaqësi. Mirë po, ne me kohën a qemi edhe pak sa të kufizum, unë para se të përfundoj, do t'ju pyqë edhe një keni diqka tjetër e cilin me ndoni se duhet të shtoni, që të plëcojmë këtë bised atë ku duhet. Jo, e kisha përmbyllë, se nësë me mërë... Unë e do të keme dhe një pytje të fundit, po nuk du të harroj, asë nuk harrova prej fillimit, sepse jemi në muajin e shajt Ramazanit, të gjithë vllazërit tonë, shqiptarë, besimit musliman, shpirtërisht dhe nga zemra ju uroj agjerimin, muajin e shajt Ramazanit, të ketë një muaj sa më të lehtë, edhe Zoti t'i dëgjojë agjerimin edhe sakrificën e tyre, dhe mesazhi për i gjithë kësaj është jetojmë, të veprojmë, edhe të bashkjetojmë si vllazën, një gjaku, një gjuhë, një historie, një tradite, pa dallime fetare, sepse dallimet gjithmonë ne kanë imponuar anëmisht e popullit tonë, kombit tonë. Ato gjithmonë në kanë impunu për më nga përqa dhe për më nga sënu. Nëse ne jemi bashkë, sepse ne nuk kemi ka me qunja një tjetërin, na jemi shqiptarë, jemi një gjakë, një kulturë, një histori, një traditë, një familje, një trungë. Atëre, dhe më thonë, edhe festat tona, Pashkë, Bajram, Ramazan, Krishtlindje, duhet të festojmë bashkë. Edhe duhet të njëmë bashkë. Dhe më thonë, atë moment kër fillonë me pas dalime fetare. E dalimet fetare janë kanceri, janë vrasja e popullit shqiptar. Dhe kjo është mesajë jemë, kjo është mesajë i gjithë rilindazve, historistë kombit tonë, mesajë i shpresidenit Trogova, mesajë i madhët antënqeta që ka arrit me i pajtuar nimi gjace, mesajë në nëstrezë, mesajë i shumë hoxalarve që kanë qenë komtar edhe jonë komtar, dhe më thonë, mos të dëgjojnë individ të caktum, të cilët për interesa personale, interesa klanore, e damtojnë këtë bashketjes, këtë histori, të bukur, shekullore, për interesa ose që jonë shërbim të qarqëve caktume anti-shqiptare. Kjo është mesajë për mujnë e shajtë Ramazanit. Zoti Dedaj,
ngjyra blu, një ngjyrë evropiane. Televizioni Syri Blu, një televizion shqiptar këtu në Solothurn Zvitrës. Çka na thoni rreth këtij mediumi në pika të shkurtë ashtu? Unë kur kam dëgjuar se është ka mendohet, kam qenë edhe përpara këtu kur kanë qenë në fillim te këtij projekti, kësaj ideje, jam gëzuar shumë. Pse jam gëzuar shumë? Informimi, televizioni, edhe shtypi, po tash po flasim për mediumin elektronik, televizioni, është sikur kur hyn në një tunel dhe rastisht nuk e ki krejt errësirë, edhe hapet në dritare edhe ndriçon tunelin. Domthonë Syri Blu është një informim, është një dritare informimit për qytetarët shqiptar pa dallime prej nga vinë që jetojnë në Zvicër dhe në Evropë, jo për marketing, po për thamë se duhet të mbështesin qytetarët shqiptarë, edhe kompanitë të ndryshme duhet të ndihmojnë këtë medium, duhet të kenë ma shumë kujdes dhe këti mediumi, sepse ne jemi mësue gjatë historisë, gjithmonë mi pas mediumet e huja, edhe mi pas televizion të huja, gazetat e huja, edhe shpesher i shpërfilin mediumet tona, mediumet gazetat tona, televizionet tona, dhe nuk e di jo nësi që ndronë puna me Syrin Blu, po edhe Syri ka atë mesajnë vetë, Syri edhe Blu, evropian, se unë në gjyrën Blu, e është në gjyra jetës time, dhe më hanë se unë jam shumë evropian, e jam zoj fëqishëm në Kosovë i vlera evropiane, edhe ashtu dhe t'jem e këtë jetën. Dhe apeloj të gjithë qytetarët që t'jenë abonent këti mediumi, Syrit Blu, që ta mbështesin në format ndryshme, ligjshme, e të mundshme, sepse aty ku ka informim, aty ka dritë. Aty ku s'ka informim, aty ka errësirë dhe unë më kujtoj se Syri Blu duhet zhvillohet, duhet ndërtohet, modifikohet, edhe në trajt, edhe në rrethana, edhe të jetë një televizion që do të ambulon dhe më onë në talë me 24 orë gjithë diasporën. Shumë faleminderit, zoti Detaj. Ishte kënaqësi që ishte tek ne në emision. Faleminderit shumë. I përshëndes gjithë diasporën. Shumë faleminderit, zoti Detaj. Respekt. Respekt edhe për ju. Faleminderit shumë.